këtë sezon turistik, Muzeu Etnografik në qytetin e Durrësit, që është një kohësisht monument kulture e kategorisë së parë, i njohur si Banesa që jetoi për disa vite aktori i njohur me origjinë shqiptare, Aleksandër Mojsiu, nuk do të jetë në shërbim. Objekti u dëmtua rënë nga tërmeti i 26 nëntori 2019 dhe përfaqëson sot të vetmen shtëpi me çardhak të shekullit 19 në Durrës. Megjithëse në nevojë emergjente për restaurim, ndërtesa ka mbetur në udhkryq si pasoj e mos nisjes së punimeve. I vetmi Muze Etnografik në Durrës, njëkohësisht me kujtimet e Aleksandër Mojsiut, nuk ka përfituar ende nga grantet e rindërtimit dhe prej disa vitesh objekti i është kthyer pronarve. Nga ana tjetër ai shërben si muze bashkiak dhe ka statusin monument kulture, duke lënë në udhkryq fatin e ndërtesës që administrohet nga shteti. Mungesa e regjistrimit të monumenteve të kulturës ka krijuar një paqartësi për menaxhimin e tyre dhe ndërhyrjet restauruese. Në Durrës, zbulimet arkeologjike që janë zbuluar gjatë ndërtimeve të pallateve, ndërto dhe mozaik kanë mbetur në kyçur, në bodrume me lagështi dhe dita ditës po degradohen në mungesë të qartësisë së pronësisë.